Klubi Rotari Kurqës ka shpërndar dhurata me rastin e festave të fundvitit për fëmijët e ciklit parashkollor dhe ciklit ulët të shkollave nëntëvjeçare. Klubi ka vendosur që dhuratat këtë vit të shpërndahen për fëmijët në shkollat dhe kopshtet e qytetit të Korçës, si dhe për komunitetet më në nevojë në qytet. Ky është viti 7 radhazi që këto dhurata gëzojnë mira fëmijët e kopshteve dhe shkollave të rajonit të Korçës. Është viti 7 në të cilën Rotariantë e Korçës në bashkëpunim me ndihmën që na japin klubet rotariane angleze, mundësojmë këto dhurata për fëmijët e shkollave dhe të kopshteve të Korçës. Ne gjatë këtyre viteve kemi shpërndarë në fshat, duke menduar që janë më në nevojë, ndërsa këtë vit vendosëm që këto pako, këtë kontribut që na dhanë klubet angleze, ta shpërndajmë në kopshtet dhe shkollat e qytetit. Janë rreth 6300 pako, të cilat ne i shpërndam dhe do t'i shpërndajmë në këto institucione arsimore. Njëkohësisht ne kemi ndihmuar edhe klubet rotariane Gjirokastër, Vlorë, Pogradec dhe Elbasan. Njëkohësisht edhe bashkinë e Erseks. Në këtë kuadër dua të falenderoj klubet rotariane angleze, të cilat gjatë këtyre viteve na kanë mbështetur dhe na mbështesin për të sjellë këtyre voglusheve këtë ndihmë sado të vogël, por për këta është diçka e madhe. Dhuratat janë bërë të mundura nga bashkëpunimi i ngushtë i klubit Rotari të Korçës me klubin Rotari të Gosporit dhe klubeve të tjera si motra Rotari në Angli. Këtë vit për herë të parë në shpëndarjen e pakove kanë marrë pjesë edhe të rinjtë e Rotarakt. Në radhë të parë është një kënaqësi e madhe që ne si të rinjtë e Rotaraktit të kemi mundësinë që të ndajmë për këta fëmijë pako me dhurata për ta. Është një traditë midis klubeve rotariane të Anglisë dhe klubeve rotariane shqiptare. Dhe tani është kthyer një traditë për pakot që vinë me dhurata të vogla nga fëmijët anglezë për bashkëmoshatarët e tyre në Shqipëri. Sigurisht në radhë të parë duhet të falenderojmë klubin rotarian që na ka bërë pjesë të këtyre aktiviteteve. Edhe është një kënaqësi e madhe që ne të shohim lumturinë në sytë e këtyre fëmijëve. Çdo vit vlera e këtyre pakove ka kaluar shifrën 100.000 euro dhe vinë si dhuratë e fëmijëve anglezë për të gëzuar dhe për të mbajtur lidhjet me fëmijët shqiptarë.